Fundi i shtatorit me temperaturat e larta e bëjnë Vlorën të preferuarën e turistëve, por krahas tyre të shumt janë edhe shtetasit e huaj që e kanë zgjedhur këtë qytet për të jetuar përgjatë gjithë vitit. Jam nga Gjermania, tani jetoj këtu në Vlorë. 4 vjet kam jetuar në Spanjë. Prej shkurtit kam zgjedhur të jetoj në Vlorë, e cila më pëlqen shumë. E dashuroj Vlorën. Këtu ke gjithçka: det, mal, ajër të pastër. Po unë de facto faktikisht jetoj edhe këtu më, se kam ble një apartament. Shtatori është muaj më i preferuar i imi, për shkak se ka njerëz pak, uji është shumë më i pastër. Moti i mirë dhe i ngrohtë, deti i pastër, mikpritja dhe akomodimi e kanë zgjatur sezonin edhe për te i shtatorit. Jam nga Austria, është era ime e dytë këtu dhe vjen të jetë shumë bukur. Më pëlqen shumë, moti është fantastik. Edhe unë jam nga Austria, për mua është era ime e parë. Deti është shumë i pastër, koha shumë e mirë, ushqimi gjithashtu. Shtatori është mjaft i mirë për të pushuar, nuk ka shumë njerëz, është ideal. Operatorët turistik thonë se në shumicën e strukturave akomoduese në Vlorë, pushuesit e huaj kanë prenotuar edhe për gjatë muajit tetor.